Dje rrethorës 16 e 15 zyrtar policor nga stacioni policor në Çegran kanë privuar nga liria 30 vjeçarin me inicialet AA nga një fshat i Gosivarit, duke vepruar sipas denoncimit të mëparshëm nga bashkëshortja e tij 30 vjeçare, se në shtëpinë e tyre familjare e kishte sulmuar fizikisht. Ai është ndaluar në stacion policor dhe pas dokumentimit të rastit, ndaj tij do të bëhet kallëzim përkatës. Dje rrethorës 15:20 në rrugën Goce Delçef në Gosivar, zyrtarët policor nga Departamenti i Punove të Brendshme në Gosivar kanë arrestuar 27 vjeçarin me iniciale GS nga Gosivari, i cili ishte raportuar se me sjellje agresive në një bank në të njëjtën rrugë ka shkelur rendin dhe qetësinë publike. Ai është ndaluar në stacionin policor dhe pas dokumentimit të rastit, ndaj tij do të bëhet kallëzim përkatës. Dje rrethorës 12:50 nga qendra emergjente e Gosivarit kanë raportuar se tek ta është sjell një imitur nga Gosivari me lëndime të rënda trupore. Sipas njoftimit, ai ka pësuar lëndime pasi kishte rënë nga bicikleta para hyrjes së një objekti ku banonte në rrugën Strahinja Simonoski në Gosivar. Me autorizim të prokurorit publik, një ekipi i Departamentit të Punove të Brendshme në Gosivar ka kryer hetim në vendin e ngjarjes. Dje rrethorës 17:10 në sektorin për punë të brendshme të Tof, nga qendra emergjente e Gosivarit, është raportuar se me lëndime të rënda trupore, tek ta është sjell 61 vjeçaria me iniciale MJ nga Balindolli i Gosivarit. Sipas raportit, rrethorës 17 në shtëpinë e saj familjare, ajo është ndjer keq pas së cilës është rrëzuar nga shkallët dhe është lënduar. Një ekip nga Departamenti i Punove të Brendshme Gosivar ka kryer inspektimin në vendin e ngjarjes.